ne, Partia Demokratike, Opozita Demokratike, Rinia Demokratike, Shqipria Demokratike, jemi në kam për balë tyre, më të bashkuar se dje, më të shumë se dje, më të mbështetur se kur në përpjekjen dhe misionin tonë, për qlirua Shqipri një ore më parë nga kthetrat e oligarkisë Rama Meta. Për të rivendosur një ore më parë, sundimin e ligjit demokratik dhe standartet e demokracisë normale në vend, për të zbatuar një ore më parë, ligjin e dekriminalizimit si një arritje madhore për Shqipërinë, reformën drejtësi që jep drejtësi dhe nuk mbron kriminalet korruptuar, për të përfunduar një ore më parë reformën zgjedhore dhe për të garantuar me mbështetjen e miqve tan amerikan dhe europian zgjedhje të lira dhe të ndershme. Për të hapur rrugë dhe për të sjellë në pushtet me votë të lirë projektin ton të demokracisë së re pjesëmarrëse, projektin ton zhvillimi të sigurt për më shumë punë dhe punësim, për rroga dhe pensione më të larta, për standarde dinjitoze jetese, për siguri të nivelit lartë për gjithë qytetarët shqiptarë. Ky është modeli ynë, modeli vlerave, modeli punës, modeli qëndresës dhe vendosmërisë. Frymëzimi ynë është Arben Broci, Bujar Beshanaku, Besnik Ceka, Nazmi Kreziu, është Pjetër Arbnori, Azem Ajdari, Gramos Pashko, është Sali Berisha, janë studentët e vjetorit, të rinë dhe të rejat, burrat dhe gratë që me guximin e tyre sollën lirinë dhe demokracinë. Për këto vlera qëndrojmë, për këto qëllime ekzistojmë, luftojmë dhe do të fitojmë. Ashtu si 25 vite më parë, Shkodra është besimi dhe optimizmi, profecia dhe paralajmërimi, pararoja dhe siguria, se dita e re lirisë dhe demokracisë është më afër se dje dhe po ndriçon tashmë horizontin e shpresës për mbash Shqipërinë tonë, nga jugu në veri, nga lindja janë perëndim, dëshmorët e dy prillit janë bekimi dhe frymëzimi ynë, roft Shkodra, Zoti e bekof Shqipërinë.